Në veçanti, analiza informacionit të disponuar sugjeron se presionet inflacioniste po vinë në rritje dhe baza e tyre po shfaqet në zgjerim. E thënë më thjesht, më e keqja nuk ka ardhur. Shtrëngtimi i çmimeve ende nuk e ka prekur kulmin. Dimri duket një dimër i vështirë, duke pasur në konsideratë dhe paqartësitë që kemi me sektorin energjetik, i cili incidon në mënyrë shumë të rëndësishme në aktivitetin ekonomik në Shqipëri. Sigurisht, kohët e pazakonta ka nevojë për masa të jashtëzakonshme, por deri më tani, lufta ndaj inflacionit që në tetor arriti në nivelin 8.1% është përqendruar kryesisht te politika monetare, duke anashkaluar atë fiskale. Pra, Banka e Shqipërisë po rrit thuajse çdo muaj normën bazë të interesit për lekun, ndërsa në horizont nuk parashikohet ndonjë ndihmë për ata që po paguajnë më shtrenjtë. Pikërisht ky instrument i Bankës Qendrore, i cili përdoret për të frenuar presionet inflacioniste, shoqërohet edhe me rënjet e aktivitetit ekonomik. Ndaj, në këto kushte, ekspertët bëjnë thirrje për politika mbështetëse ndaj qytetarëve. Për vitin 2023, ndoshta ka ende një le të themi ka një pritshmëri që do të jetë edhe më i vështirë se viti 2022, pasi presionet inflacioniste do të kenë prekur në çdo qelizë të gjithë mekanizmat ekonomik dhe kriza do të jetë pikërisht në gravitetin e saj më të madh. Edhe për vitin e ardhshëm, qeveria planifikon të dalë fitura e madhe nga dallga e rritjes së çmimeve, ndërsa në projekt buxhetin e hartuar nuk parashikohen paketa të posaçme për të amortizuar efektet e shtrëngtimit të jetesës. Ndaj, në këto kushte, mbetet që shqiptarët të përgatiten për kohë edhe më të vështira.